Po menu si me ba ndonjë lojë fort të 4-5 ditë me fitu ndonjë lek. E dy menime. Kom menu si me ba ndonjë video të bukur kur të mbyllet TikToku, tri menime, vlla. Maksimumi mund të kem menu 10, 10 menime. 10 mendime në ditë, ke thyer rekord. Jo, unë flas për këto menimet, si me thonë, vlla, se s'di me i numrue. Këto menimet kryesore. Të pëlqen TikToku, Arusha? Me thonë drejt, më pëlqen, vlla, rë. Edhe mua më pëlqen pak. Më pëlqen. E di pse më pëlqen, o Guq, se është ta jep mundësinë, o vlla, mu shpreh direkt, pa koni mvarën prej kuj, për shembull, jo si televizori që dikur na kanë pashit me në televizor, Kosa. Jo, a do me dalë në televizor, hajde paguj 2000 euro se do të qesim atje, do të bëjmë reklam. Si menon ti? Varet, varet. Për mua ishte diçka surprizë. Sa kohë ke që e përdor? 2 vjet. 2 vjet, lum. Unë 3 muaj. Ja, thot njani me fitu lek të tall lesh, po jo më burr se nuk është. Guqi e din, o vlla. O Guq, nuk është e lehtë me në TikTok, o vlla, se ti e din. Varet, varet, por shumica e njerëzve janë shumë pozitiv. Është diçka e bukur. S'do s'ka në një gallate, në një humor, është diçka. A ka, për shembull, a ke stres në TikTok, duhet me ka një përgatitun që me fol, që me ba, apo vetëm futesh direkt kështu, që të vinë? Po në vërtetën varet e personit, varet e njeriu kush je edhe me qa vjen. Është vujtje, thot, vujtje. Nuk është e lehtë TikToku, jo. Po mos ki merak, besoj se do jeni okej. Por audiencë O Guq, deshta me të pyet diçka, vlla. Pa një sekond, 25% të audiencës që ndiqni nga Shqipëria, besoj se do jeni okej, inshallah nuk do e mbyllni. Besoj se do jeni mirë. A, nuk do myll TikTokun, thu ti? Besoj se do jemi mirë. Unë kam Ja, e ka marrë vendim. nga Shqipëria, e nuk dua t'i humb shqipet e mi. Ua, ta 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 kanë ardhje. O Guq, a ke njerëz që të shajnë ty se duhet me blloku në ne, vlla? Jo, mua nuk më shajnë shumë. Jo, nuk shajnë, vlla, bravo, bravo, s'ke dhënë shembull pozitiv, o Guq, unë qysh ditë e para që ti ke dalë në TikTok, pavarësisht unë po ta bëj video. Të shajnë? Po më shajnë, o burr, o Guq, mu më shajnë kosu jem njeri, nuk jem njeri negativ, o burr. Po qa të thonë kur të shajnë? Qa thonë? Po të shame gjithë farë të shamesh, o burr, më fusin, non, bab, motër, vlla, ti je budall, ti je pis, ti je ashtu. O Guq, desha me të bëj pyetje, a ke shoqni ti?